Një pik tjetër që duhet ta theksoj, shikoni raportin e kësaj qeverie me të pasurit. Ja ku e keni. Ja kontributi i të pasurve, i të mdhenjve, i oligarkve në vitin 2013 në buxhetin e shtetit. Ja dhe kontributi në vitin 2019. Nuk kemi marrë 2020-ën, sepse dini gjithë shumë mirë që ishte një vit me anomalinë e lehtësirave që u dhanë për gjithë. Ja ku e keni. Ja sa para më shumë ka marrë shteti nga xhepi i të pasurve, i më të pasurve. 142% më shumë. Tani merrni atë kolonën e fundit, merrni dhe një sharr, edhe sharroheni duke pas parasysh taksën e 6-9% dhe shikoni sa para nga ato aty, pala tjetër dëshiron t'ja u lërë në xhep oligarkëve, për cilët flet, e flet, e flet ditën dhe flirton, e flirton, e flirton natën. Dhe grafiku i tretë që dua të sjell në vëmendjen tuaj është tatimi progresiv mbi pagën e individëve. Shikojeni se si është ulur tatimi dhe si janë rritur të ardhurat nga paga e tatim fitimit mbi të ardhurat e individëve. Ka pasur një rënje momentin e parë dhe pastaj ka ardhur vetëm në ngjitje, se s'ka si të vit tjetër. Me që predikohet që me taksën e 6 mblidhen më shumë lekë. Ndër në fakt, me taksën e 6 goditen më shumë të gjitha ata që fitojnë më pak. Taksa e 6 ju godet juve që jeni këtu në ekrane, dhe nga ana tjetër, mbështet pronarët tuaj. Individualisht po flas. Pra, ju që jeni këtu në ekran, me taksën e 6 do paguani më shumë se sa pronarët tuaj për shtetin. Nga rroga juaj është shumë e thjeshtë. Sepse 10% që 9% që juaj mbi rrogën është shumë më i madh se sa 9% që i tyre mbi rrogën e tyre si raport dhe si mungesë të ardhurash nga futja dorës shtetit në xhepin tuaj në funksion të familjes tuaj. Është kaq e thjeshtë. Ashtu si kundër është e njohur botërisht, taksa e 6 është për të pasurit. Taksa progresive, taksimi i ndershëm, është për shumicën ndërmuese. Taksa e 6 është për ata që fitojnë më shumë në mbështetje të tyre dhe goditje për ata që fitojnë më pak. Ata që fitojnë më pak janë 97%. Ata godite me taksën e 6. Ndërsa taksimi ndershëm, taksa progresive, sistemi i taksimit, mbështet më shumë ju se sa ata. Ne nuk do të rrisim taksën për biznes të madh, por as nuk do të ulim. Çdo biznes i madh që do ulje takse, nuk duhet votoj për ne. Se me ne nuk e ul taksën. Ama as nuk do të arrisim e para dhe e dyta, as nuk do të kenë taksën e fshet që kishin deri në 2013-ën, ku e din shumë mirë të gjithë se sa paguanin mbi atë 10% për xhepat
e atyre që qeverisnin. E din shumë mirë gjithë. Atyre që qeverisnin e atyre që bërin gjandarën e qeverisë.